Rreth 4700 nxënës në Durrës do ta zhvillojnë mësimin këtë vit në shkolla pritëse për shkak të dëmeve që institucionet e tyre arsimore kanë pësuar nga tërmeti 26 nëntorit të vitit 2019. Ndonse kanë kaluar vite, godinat janë ende në proces rindërtimi. Nxënësit e shkollës 14 nëntori e zhvillojnë mësimin pas dite në mjediset e Qemalmicit, edhe pse ndërtesa ishte rikonstruktuar pak para lëkundjeve sizmike. Shkolla janë shpishë nga tërmeti. Kur kanë thënë që do të keni mësimin? Nuk me kanë thënë. Po e riparojnë. E shpishë nga tërmeti? Po. Qarë pa thënë mësimin se kur do të keni dhe shkolla ime? Në shtator në këtanë, kur nisi shkolla, gjithë më bashkë të. Kur do e këtheni atë? Se di. Ju, dhe zdi s'ke që e zhvon mësimin bas dite? Po. Ishi dhëmjet e këshkolla ime? Po. Edhe për prindërit, kjo situatë paraqitet të jetë shqetësuese. Lëm punën, vim, sjellim gocën, kurse atje e kishe paradite, ishte më ndryshe. Fëmijët kanë më të lehtë, por edhe për paradite, normale që mbas dite, për një muaj e dy do fillon të erret. Do rikthehet te shkolla e tyre. Na kanë thënë janar, po të shoh. E thënë me të bërë në shumë lehtë. Më afër e kam pas ke 14 natë. Sa kohë do bëjmë si një? Nuk e di. Nuk kanë dhënë përgjigje akoma. Burime nga zyra vendore e arsimit në Durrës bëjnë të ditur se në total janë 12 shkolla në proces rindërtimi, ndërkohë që disa të tjera janë akoma në fazën e projektimit.